takohemim. Fshati Brut gjendet në Dragash, ndërkohë sa minuta bën prej Prishtinës deri atje, apo sa kilometra është? Prej Prishtinës deri atje, dikon bën, ndoshta e kalon prej Zrenë dhe mbërin krejt në Dragash, është komunën e Dragashit. Tash me autostradë mbërin diku për 30-40 minuta? Po, mbërin, ndoshta për ma shumë pak, 50 minuta ose diçka kështu. Është një fshat me një sipërfaqe prej 8.4 km katror, ndërsa është me larsim bidetare 1100 meter. Është një fshat jo shumë i banushëm, për shkak se njerëzia gjitha ditës po e lojnë këtë fshat. Sidomos rinia, me siguri. Janë dikon 500 banor jashtë sezonit, kurse në sezon gjatë verës arrin numër deri në 1000 banor. E kemi gjitha të mbledhjen të përmbledhura në storje, ku edhe mundemi me i pa. Hajde shohim. Gjendet në mes të 5 fshatrave të komunës së Dragashit. Njëri ndër vendbanimet e mesme të kësaj jane, i cili shtrihet rrëz maleve të Sharrit. Është ky fshati Brut, i cili zë një sipërfaqe prej 8.4 km katror dhe me një lartësi mbidetare prej 1100 meter. Fshati është i banuar nga 140 shtëpi. Fshati rritet nga banorët e kësaj ane, atër kur të gjithë i kthehen vendlindjes. Është fshati i mesëm, për nga madhësia në krahasim me fshatrat të opozitës. Një 56 fshatra janë pak më të mëdha, një 56 fshatra janë më të vogla, i mesëm është. Numëron rreth 1500 banor, të gjithë shqiptar, musliman. Përbërja popullsisë është me moshë shumë të re. Gjysma e popullatës së këtij vendi janë në moshën 30 vjeçare. Prioritet për ta është shkollimi. Ndërsa merren edhe me aktivitete të tjera. Të moshuarit merren me bujqësi, vetëm për punë qefi, pasi pothuajse të gjithë janë në qytet. Popullësia e këtij vendi njihet për traditat e dasmave dhe festave. Po ta bëjmë një krahasim me të kaluarën dhe të tashmen, po mundohemi të ruajmë ende dhe të kultivojmë ato tradita dhe zakone që kemi patur të dasmave, mirë po pak a shumë traditat e të kaluarës janë shkurtuar. Fshati Brut ndahet në dy lagje, Bruti i madh dhe ai i vogël. Për shkak se të gjithë banorët janë musliman, këtu gjenden dy xhami. E për çdo fundjavë, fëmijët e fshatit mblidhen për të dëgjuar ligjërata rreth fesë islame. Cilimi thotë kusht të islamit? Falim kohët e namazit dhe kryjm detyrat dhe obligimet fetare. Mirë po ajo e cila është më madhore dhe ajo e cila më bën krenar për mundije, është mësimi me këta fëmijë, apo edukimi i kësaj gjenerate të re në frymën e islamit. Ky fshat ka disa vende arkeologjike, të cilat ende mbesin enigmë për shumë kënd. Shpella e zgatarit, që supozohet të jetë e thellë afër 100 meter, është pikërisht në fshatin Brut. Janë shënimet të cilat në vitet 1990 i ka bërë Akademia e Shkencave të Serbisë me rezhim ushtarak dhe thuhet se ne si kemi pa, kemi pa veç bëtimet e tyre, thuhet se ata kanë hyrë në shpellë, kanë konstatuar se është në thellësi deri në 110 meter, ka formën e këmbës, si këmbë thjesht që duket, po është një hol, diku rrëth 42.000 meter kub,
nëse u besojmë, po them këtyre çështjeve, nëse nuk kanë qenë diçka politike ose diçka të improvisuar. Në një vend të gjelbruar dhe me një mjedis të pastër, mund të jetë një vend ideal për vikend. Këtu takuam edhe këtë çift francez, të cilët kanë zgjedhur malet e Kosovës për t'i kaluar pushimet. So we came in Kosovo because we had two weeks holidays. And when we checked in the internet, we saw that the flight. Ne kemi vendosur të vim në Kosovë sepse kemi dy javë pushime. Kur kërkuam në internet për Kosovën dhe informacione rreth vendit, hasëm në pavarësimin e tij me 2008. Mund të them se kjo ishte një ndër arsyet që na shtyri të shohim se çfarë ka ndodhur këtë dhe si jetoni ju. Kështu ne vendosëm të vizitojmë malet të kësaj pjese. Kemi takuar njerëz shumë të mirë. Fjetja në tenda ishte padurueshme nga të ftoftit. Pastaj ne vendosëm të ktheheshim në qytet dhe rrugës duke u kthyer ne ju takuam juve. Mardhjen e tyre këtu, ata kanë mësuar më shumë rreth Kosovës. Meredita, before coming in Kosovo, we didn't... Para se të venim këtu, ne nuk kemi ditur shumë për këtë vend, por e kemi pasur parasysh vetëm pozitën gjeografike të Kosovës në Europë. Kur erdhëm, jemi befasuar sepse njerëzit janë shumë të mirë dhe shumë mikpretës. When we arrived, we were really surprised because people are really nice, really welcoming. Bukuritë natyrore, trashëgimia kulturore dhe historike e bëjnë fshatin Brut si një vend me potencial turistik. Po shtë njëta francezët aty në stori, ma. I takuam rrugës edhe u kuptum shumë mirë me ta, falëshim frangjesht edhe na. Në regull. Valim dhe Gonxhe, atëherë mu ju mund të vizitoni këtë fshatë Brut, vetëm të shihni brenda ditës, mund të vizitoni të tërin, sepse nuk është që konë dhe një... Nuk është shumë i madhë. Po, nuk është shumë i madhë, nuk është edhe vend shumë turistik, po të pak të një vend i bukur i pastër për të vizituar nga turistët kosovare, pse jo dhe të huaj.